Smith, dashur, mirë se keni ardhur edhe sot para ekranit Ora News, sidomos ambisa të cilat tashmë janë usuar me orarin dhe dinë se duhet jenë gati për të shënuar përbërësit për të realizuar një recetë edhe për ditën e sotme. Ndodhem këtu tek ëndi i kuzhinës me shef Titin, i cili gjithmonë më prek me tavolinën plot. Mirëmëngjes, mirë se të gjej. Mirëse erdhe Rudina. Sot un kam zgjedhur një recetë që ka përbërë mishin e gicit. Mund të zëvendësohet ambisat, mund të zëvendësojnë me mishinji. Pra, nuk është e thënë që kjo recetë duhet të bëhet në këndë mishi. Pra, zgjidhja e mishave, por duhet të jetë mish me përqindje ndyrë. Qartë. Që për mua, lërë. Triglyceridet. Ose në e thënë ndryshe të nglinë të nërinë. Po, nga që pa shëqërohet? Kjo shëqërohet me një bazë orizi basmati dhe me spinaq. Kemi mustardën, kemi mjaltin, salcën sriracha, apo salcë qëtëlloj salcë djekse, në dy thelpi urdër të njëm të grirë. Po, në dy thelpi janë në tje. Një lukë salcë soje, kemi rrëth një lukë gjysëm rëqel, unë kam zgjedhur rëqel pjeshke, por mund të zëvendësohet me rëqel të kajsie, rëqel ullë shtrydhe, kështu që nuk është të thonë që o rëqel pjeshke ose rashe liqe. Qartë. Gjithashtu, kemi dhe udhën balsamike. Për mos të zgjadhur shumë, unë më duhet që të bëj në fillimisht salcën e marinimit, i marinoj mishin dhe kalim në këndi i kuzhinë, këndi i gatimit për të përfunduar recetën në zjarë. Atere, fillojmë me ufull balsamike. Kjo është salca e marinimit, që do bëhet dhe salcë që do gatuhet. Një salcë që do të këtë dhe mbërsin edhe athësin, kemi shtuar mjaltin për momentin, por pas pak është të reqeli që për e të shtohet atje. Nuk e ti do të këtë kryp kjo salca? Aha. Do pa? Ok. Kam krypën dhe viperin, e kam këtu, shumë afer. Shdoj që do të amësojmë gjatë rrugës. Po. Pra, përzi sa kamusi si fillim. Dhe lukë mustard, mësisht mustard Dijon. Dijon mustard. Po. Udrën. 2 thelpin të hudrës së grirë, aq më tepër sot jam ato. Është një recetë që është shumë larg tradicionale shqiptare. Duket në fakt, është e qartë e kuzhinimi. Po. Dhe salca sriracha, që unë... Që është salcë pikante. E kam salcë pikante, po me pikatore. E kuptoj, ka që rallë dhe ka që shishme. Të gjitha këto i mblodhëm në një. Ja të kjo e në këtu, do të përgatisim salcën. Ta bëjmë shpejt e ndërkohë që punojmë një falënderim për Ecomarke dhe gjithashtu kompani Naves, ku të gjitha ambisat kanë mundësin që sine të pasurojnë këndet e kuzhinës të tyre. Ndërsa për të realizuar receta që janë tradicionale shpesher, por edhe shumë të veçanta, të shef Titi këtu për të një sugjeruar çdo ditë në ekranin Ora News pas orës 8:30 minuta. Jemi tek salca. Okej. Kripa që përmendë në fakt më parë. Kjo është piperi, faktikisht. Dhe kripa është... ishte në rregull. Shpresh punë të dyja kanë ngaluar tek e njëjtën për ta bërë atë me shije dhe pikante ngjashisht. Mishi atje do të qëndroj apo thjesht do ta lyejm dhe do ta heqim? Për momentin do qëndroj këtu në nen. Në nen. Ndihet një aromë uthulle, e prend ndoshta kombinimi uthulla balsamike. Uthulla balsamike që i jep edhe emrin kësaj recete dhe bën mishin shumë të shijshëm. Nuk thahet kurrë kjo lloj mishi. Pikje sa duash. Edhe në zgarë, me qëmyrë, nuk ka asë dojë probleme. Afton që të eqesh salsën e tepërt. Pra du t'allëm për pak të? Unë, një dhe pak, po dhe sa të mbaroj procedurën gjysmën e recetës në kandin ku unë të gatuaj. Do të bëmi gati tani për të zhvendosur nga tavolinat e këndit gatimit, pasi do të na duhet të fillojmë përgatitjen për realizimin e kësaj recete, përveç para përgatitjeve që i kemi tashmë mbi tavolinë. Kjo është një recetë shumë e thjeshtë. Më duhet një lukë gjysë vaj. Kam gjysëm kilogram oriz. Kjo është oriz, tam basmati.
Një kaudisi e letë, ajsa shumë në shëtë pak sa një urë në rizi? Jo, nuk është ajo procedurë, u më duhet o rizi i bardhë. Vetëm sa të të japi një kodë i ndyre gjithë o rizit. Dhe ujë. Për avërsisht? Nuk të skuqim o rizin si që bëjmë o rizit. E receta normale. As krip, as piper, vetëm një lugë e gjysëm vaj. Në rregull, është e qartë që të gjitha këto tjera do t'i përmbaj masa që ne do të përgatisim në vazhdimsi. Për të përdorur këtë plitën këtu, mund duhet të kaloj rizin. Të përmësim dhe të vazhdojmë me prapë një lugë i gjysëm vaj dhe maksimum zjarin. Do kaloj spinaqin dhe sa të vyshket. Si gjithmonë për realizimet e recetave më të mira, ne zgjedhim gjithmonë gjethet e spinaqit, të cilat i coptojmë mirë, sepse ato pas pak do të bijen në vodën e tyre. Më duhet kripa dhe piperi i freskët. Pra, piperi i freskët. Pash me kripën e spinaqin. Njërë la volumi. Një volumi, asë duhet fjallë të zina, kjo është vetëm pjesa qëqëruse. Okej. Kemi një gjyre fantastike. Pra, nuk me ka umbur një gjyre. Dhe me duhet fitimisht shumë pak vaj, shumë pak vaj. Kjo është mjaftë. Sa të lyhen si përfaqen e tiganit. Okej, Rudina, më ndihmon pak me mishin e marinuar. Dhe mundohem që të heq salcën. Tash me besoj se tigani është nxehur mjaft. Mundohem që të heq urdhën. Këtë mos të dhije. Një aromë shumë e çuditshme që nuk i vë dot emër. Diçka midis karamelizimit. Është ulla balsamike. Shoh që ka filluar më shumë se ç'duhet. Ulë pak zjarrin, pak yndyrë që të dy anët. Kjo duhet të duhet të skuqet rreth 4-5 minuta për anë. Nuk duhet që të kthejmë para mrapa. Po, pas të bërë proceduar 4 minutave në një krah, kthejmë në krahun tjetër. Dhe për well done, apo për e bërë mirë, jo gjyros, duhet të rreth 7 minuta gjysmë. Nga ana tjetër kemi pilafin. Pilafi. E ullim pak në cimë, që të bëhet për qeftë të vetë. Am kuptove. Pa tjetër, i japim kohën për gjithë shka. Ndërsa sa ne punojmë sot për të realizuar këtë recetë e cila do të ketë bazë mishi, që do të shtrohet mbi atë pilafin me spinaq. Do të realizojmë në fund fare dekorimin e pjatës për të parë se sa e këndshme mund të serviret ajo për miqtë tanë kur vinë në shtëpi për shembull. Kemi falenderuar kompaninë Avex dhe Ecomarket që janë sponsorët edhe për këtë puntatë të sotme, janë mbështetjes tan kryesor, ndërsa për të realizuar këtë recetë do të na duhet edhe pak kohë. Rudina, kjo është pjekje. Kjo është ajo që ne kërkonim, ne kemi fyer nga ana tjetër ti vetëm. Do të punojmë me zjarre. Sa e shohim që Aroma orizit të pasfarë. Ndërko, edhe këtu duhet të jemi të kujdeshëm se mos në nërë. Ndoj që ka nevoj të jetër shumë sytë. Êshtë okej, Rudina. Ta është punoj me zjarin.
Merë mëse e ullim, merë mëse e ngrem, për të vetëm në syve, mos të nga ligjet. Pra si shtam pak më parë, nuk ka nevoj për atë pjekje nëndësore, ti thjesht i ke thyrë nga ana tjetër. Rëgina, po të dujë se mishi është bërë, më duhet salsa. Ja. Qëfar do të bëjmë me salsën e mbetur? Salsa e mbetur dhe idhet mishit. Por gjithmonë pasi ai është pjekur. Po, sa për dini, ja ku jemi. Sa për dini, ja ku jemi. Gjithka është perfekt. Të ti du të lemë dhe me salsën e vetë, salsën e marinimit, dhe sa këtë rashë. Të dim, dhe kësa e sete për sot të erdi fundi, në mbetet vetëm që të shërbim, bashkë me orizin që është në perfect timing. Okay? Gjithçka është gati, vetëm faza e fundit, dekori dhe shërbimin. Fikim dhe orizin basmati dhe shof që salca është trashur. Hera e balsamit është kundëmuse. Besoj se diksina e salcës së sriracha do jetë e kombinuar me mjaltin do jetë perfekte. Atëherë, Rudina, nuk kam bërë një tjetër për të mbyllur këtë recetë, ta shërbim në pjatë. Atëherë fillojmë me orizin basmati. Që nga reagimi jo duke se është realizuar perfekt në masën e duhur dhe ka një aromë shumë të gëtshme. Fantastik. Okej. Edhe pak. E pas ke vendosur në mes të pjatës, duke lënë kështu të kuptohet që në dy anët e tjera do të vendoset spinaqi. Do të vendoset spinaqi. Kërkina, mos për them më gjë tjetër se i ka gjërat në ajer. Kemi dhe një vizorat të në? E qëfar duhet vizorja? Jo, qof që kjo viza, është dhejt kjo viza, apo jo? Okej. Fantastike. Shumë pak. Dhe pilafi që kemi me shumë pak e ndyrë dhe pak kryp. Kemi kryp këtu, kemi kryp këtu. Ne mund të kombinojnë me të styre. Kjo është receta për sot. Është një oriz basmati, spinaq i kaluar në pak vaj kripe piper dhe mishi i gicit me i marinuar me udhur balsamiki, mjalt dhe mustard. Pra çdo kombinim e gjeni në një pjatë. Duket shumë e këndshme dhe për syrin. Ble një, mërë tre. Pikërisht, s'ne ofertë. Okej, okay, Rudina, atëre të ftoj për të më dhënë atë mendimin e vlerësimit tim. Do duhet i kombinosh gjitha këto, ndaj duhet edhe luga dhe piruni, luga për pilafin dhe gjithashtu piruni për mishin. Unë do ta nis nga spinaqi. Ja, do ndihmoj me mishin. Ti përshtatshme? Okej. Okay. Ti e përshtatshme për gjithë ata që adhurojnë edhe mishin edhe perimet. Unë po filloj me mishin, Rudina. Që të vlesoj edhe ti se çfarë kam bërë. Ajo salca është mendoj edhe gjithçka që do të jepte shijen maksimale. Nuk kam gabuar. Ndoshta mishi do zbulur edhe pak. Edhe pak. Pak më tepër kohë. Pashtimin time edhe pakës krim. Pra i kosta ti të bëhesh akoma kritik dhe të korrigjosh dhe qka tjetër, nuk duhet që ta mbyll këtu. Okej. Okay. Mishë të dashur, kjo është reseta unë për ditën e sot. Ne ndajmi këtu për të rritakuar nesër. Mirë pashim. Mirë pashim.